Andrei John. Ryan, hai shko vazhdoj gjumin, hak se mirë. Po le hiç u sajti. Çish mor hiç u saj. Ai mirë më sa fa. Po sa ta jeni çashto sot? Çashto sot çamë po tash. Ha ne le sot le po ty jo mu çashto ja. Po ni, po ni. Po dhe mu bërë në thotë, po nuk e ka për një me, nuk është në në keqë ajo, po për thotë që ashtu tash, i ka metë. Qysh mërë e thotë, pa e njëve mërë që a tha mas pare? Jo, qka? Qysh mërë qka? Qika, qka puna jote? Qysh të tha? Po? Po ku zgjës pas ka thonë? A i nështë ta ka menu? Qika, qka është puna jote a studiante a, jen fakultet diku a, po të shkon puna mora, qa po bëna? Ani, na e mani, faleminderit shumë na e më për krejtë. Qysh be, qysh faleminderit për krejtë, ku do me shku tash? Shkoj të kon. Po ku? Së di. Ani, një tretëm shto që një maj bilese, qysh e bo me këto si arush. Që veç dvesh në të lojsh, të avam. Edhe arush e vetë. E, të në kjë plohën a zata, zata. Shme kë balë mirë atë tërli njeri e këshyrë pash zotin. E, mirë, hajde. Orhan? Ha? Si? E, përhaj, përhaj. E, pas. Hej, a përshkër me bletë do patate dhe rjo mare? Rio Mare? Po. Pa i bleva para 3-4 dite, 6-7 pacienta ka një me... Ti bleve bre Orhan, po vete Sarandër. Qysh, qka me vete Sarandër? Ka cilë, qko në merë ka një, që? Pa i pa i zbanë, në kështu... A po shka na jo? Po shkoj, po së rasën ato veç hajt, që ashtu... Dej... Pishko, sot do të takoni një person që kur më par nuk e keni takuar. Ju shteri. Mos e refuzoni, mos e mundoni vetën me gjërat të parëndësishme. Hëna dhe planetet e tjera do të kenë ndikim të madh në ju. Shëndeti stabil. Ajiii, këtë rrënë, vëdi hova. 40, 50, 70, 75, 35. Jam 35 vjeqar i përmashtuar. Kam të kryer fakultetin juridik, jetoj në një shtëpi dy kaqe. Kërkoj të lidhe me një vajzë, kushtet të jetë e bukur, nejse. Për ndryshe, unë kam sy të bukur, numre imi telefonit 2-1, kod, kurku, dhe kap. Me firë. Jo mërë s'pëthiri li. Po mërë pëthras. Pa jetë më thira i mu. Pëthras, valla. 2, 1, 9, 4. Alo. Po. Una. Mirdita. Po dhe Mirdita, thash! Un jam Ganimeqja, shkurt Ganja! Jo shkurta, Ganja! Po! Ha? E, a jeni ju shifra Syzi? Ha? Po, un jam ajo vajza që i kini kërkuar në gazet. Po, këtu jetoj dhe veproj. Aha. Po, s'është problem, mund t'akohemi, hiq s'është problem. Po, mund cisht të oki. Rruga Nana Teres,
pak manat si në mes, ha? Po, a që shmo njofte, e... hajde ti në lokal! E kur të hysh, unë e qaj një dorë, edhe njoftohemi. A po, mirë, natën e mirë, pa, ditën e mirë. O po. Saron, qka ki? Shuj, që shuj? Që se akon një shuj dhe më sfalj me mu kjeq, a ne? Që shmore më sfalj me mu? Qka i falim dhe? Që shtu mirë më sfalj, që shkon kur një puna me sanaj? Oj, Saron! Që qa me një dhe puna në kushin? Se si akon e bre? A barkua? Jo, barku të zi akoni, jo! Qka? Po nuk ishe si jom ka e se kajti në që jom këtu, mësa mërë veshkët kur që jom këtu arni. Pse, për një që i kësha u po? Këzë e kone parë sotin më zvetë shumë, shkë që e tjenë kuzhinje dhe parë sotin. Sa rënda, bre? E që ka të zëmë kusho ka të njek? A nuk më mëj! Falj, bre? Me një kështë. Se tani, unë po vendosna që të tash për një kovit. Ti muzikant të kërkojnë e që jëmë këtu, ani? Urna uli. Fal. Bekimi, të se gane! Qka, bekimi për të njeka? U, e për që ato ke qitë për i këti? Jo, i kumë dreq, vlat, i kumë dreq. Se gane, sa rrë, poshtë në kalzëp se për të njekë bekimi! Kam e mytoj të zjevani që ndahin me Petri. Atë kom dhonën e po t'jës me shërbesh! Huha! Ej! Apo vjen bekimi këtu, a? Se di! Qysh mëri se di? Po se di të zjevani Eduard që t'ashti për momentin, po e vjen, a jaj! Bashet! Peze! Ku e gane? Ha? Meri shtu lejqë atje. Që? Edhe kujdes që shpoj hani, edhe kësi. A nuk erdhe hala kërkush, a? Ja, kërkush. Hiq, hiq. Hiq. Hiq, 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 bashk hiq. Hiq, arhan. Ama hiq, a? Ej, se përgane Nita, a erdhe? Jo, sërth. Aha, Saranda. Kush? Saranda, galime. Kush është mëra, jo? Saranda, vegane, Saranda, që përnon këtu, sërthi... Ha! Jo, mëre, jo, s'ka, a? Jo, a? Sërth, ja. E, mirë. I vegane, mëse kom harrube telefonin qëto, a nuk i diam ka hupa telefonin, aparatin që... Shumë i bëhe kompliku me kani me telefonim! O, qëra mërë e kukukë! Interesant, kani me të se pas në vrejt. Shalla se këtë thirë lydën me të. Po pëse me thirë lydën? Jo, nuk po thëm me thirë, kani me të, po i shalla thash nuk e këtë thirë se shtrajt. Orhan, që po më vinë mu telefoni jatë! Qete? Gane! Gane! A e pa! Qa ki bre? Ja brem tut. Kush e? Po, ard Nita! Nita e! E, kësi gane, kush o veç atyun vece? Jo se di. Qysh ver nuk e din, po ti pime nxesit i e këto gane me. Se nuk di, Orhan. Ste dija din dikush që tu ne i sense. Më falni, kush është aty brenda? Ha? A erta? Jo, në maficani ima. Në kukëshet zihër, nervozme. Jo, more. E ti ku jeni me deri tash, pëse zvjen pun ti? Pëse zvjen pun? Tasha do të me t'kallzu ku keshën e... Shaci, ti nuk punon këtu. Nit, pëse zvjen pun? Ku jam, oki? Apo mshe? Komit pabanis. Aha.
kezi, po u kezi, vesh. E kum dit që ju e dëve nuk ju shkon bashkë mirë, bashkë ku kshit nda? Ata shti e tu e mojt e vedecen kush qysh po da atër atë, ja, që nësa bardaki është, loj edhe një. E ku është saranda një kime? Ku e di ju në ku është saranda, për që e qëtu në kuzhinë dhe përbinë një atë. Po dhe po këtu u bo si hanë. Shishi. Hec, shishi. Që unët një moj. Shko edhe ti një moj, hec. A, në gjata, erdha, e vonusën? Si? A po kanë vetë vetë, vë? Vetë, bezë, qështë, qëka e vë? Ko kofra jo? Sot dush, në gjatë, merita si e? Mirë. Hej, shatë si, a po pritën? Qështë po pritën e rëndë të në të tërë, va po, qa mi butash? A jo, shatë si, menova, po pritën, vesë më shkumi vetë që ata që ka përdoj me pine gjatë. Për han, në ki bo si gumë rezirë, ju, jëmë të shpërthy. Ty, kuku e. Shkoj e veqët. Nisa? Jo dhe? Jo, jo. Jo? Që ki qita? Mirë është për rritet, Valamerit, no, që shtu? Që jak milionare? Erza, erza jak milionare. Në fakt, ja la kjo baltez, ja... Motra. Delfina? Po, po, Delfina, për njeti Delfina. Exoft. Exoft. Fajnë deri, fajnë deri. Qështu kja jetë fëmija, nejte gnej, angazh... E po, kemi kurta, një freshë dhe një makijato. A po, ani, bëll po, po, me njerë që. Shijem, në rritë. Ja, ja. Arhan? Qka ashtu shato? I nuk është e mundën. Qka ashtu? Shihe, shihe krye madhe. Jo më resu, a? Por nese, sa është më re kjo krye madhe? Shihe a kryet, Arhan? Ajo është më resu, dhe dhumurit, ajo ka... Edhe kjo e ha? Ja, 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 nuk kom pas konsultime, dhe thot, kjo platform është e imja dhe vetëm e imja. Njëzimi mund të thojnë që farë të dojnë, mirë po gjithë e di që kjo është e imja. Dhe kjo të titullohet dy herë pavarësi. Po, dy herë është pavarësi të titullohet. A keni menduar si do të abindi bashkësinë ndërkombëtare? Po, shisho, bashkësia ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare duhet vetëm të amërë këtë platformë për 200 faqës, ndorë edhe vështë të realizojnë. Dhe një sigur që ata e prane me njëherë? Po, pse nuk e dërzuat ati Sarit? Pa ku me gjetë ato vlaune, ku me gjetë? A ishte në Prishtinë? Pa ku me të ku, qysh mu takun me to kur, veç edhe tenka që se për cilë që në atove? Keni mund nga thonë grupit negociator? Pa mirë bre, po ku, qysh me ku mu taku me ta o vlaune, nuk mu i mu takun me ta kur 100 metrë nuk mu nësh mu afru afër ty në pej padigardave që qështu të erujt, si, qa dhjene? Tu a jep një të nëzirë për shembul. Pa me bo me ta... Me bo me hinë, ku me hinë, mërë vëllon zyret që ma letë njëri hinë këtë farë shpine barë, si sa në zyret të në. A me ndoni ata në prizren? Që shpine barë? Jo, shpia... A pe, që shini mërë kjo vëllon televizion? Në zëtët, anë janë njëve platformën. Dy herë pavarësil. Neve njëz në japin kjo dy lypë. Ku kryem atë njëtë? Jepa! Hec ma porosi, ka! Qa, ok. Pa! Bële mirë qika, veç. Si e? Qa bot? Ma e një mirë? Përhan? Qa bo me qëto pije, ma? O, që, me njerë, neqë. Kukë, pas në arru. Shka ko, u të bëllë? E ki një fresh, një kukëta dhe një makijato. Një fresh, një kukëta. Përhan? Ha? Qa e vece nuk përkonan, ha? Sa, lëm, shila? Gane qka ki... Gane qka ki ma dorë, nalë të ki, zhja ke vrej. Ora, dhej mu ke po. Qka ki ma dorë, gani me pëtë këshyri në mështerit, mësë bani gare. Ha, me dorë,
tensionin mëre, ku kërë hanë që kom punë të mirë, heqme. Mësëraj, gani me, mësëraj, hecën kërëzim shkej, hajtë. Vëqë edhe pak. Mësje ka e pretë në ikonë, gane. E më magar. Qek, u ki kofja? U, po që është që janë. Qashtë. Kishin pje dhe pagota, po. Ja. Po që të zubën? Lem rahat na jemi? Lem rahat, një cartë du me fojnë me ty, lem rahat. Po na jemi 300 probleme i kam. 300 probleme një, me fojnë me muna është aty zgjede një 230, një mojnë a i qysh. Bal, ke një mute. Qa po do me thonë me këto? Kur zgja? Qysh kur zgja, qa është puna jote si? Ha? Qa është puna jote? Qa ki mëri? Po dhe tash? Më falj. Ska dek dikush më vërcej një? A, më falj, ti s'po folj me mu. Orhan, t'ka dek dikush më vërcej, dira më shirëm. Salam, bjula? Po jo, hiq mos këshur se dikush është. Po mirë dhe Balmir, ku ka dikush? Qysh Balmir, të lom që gjysore në zonën në WC-a. Shta si jo që gjysore, po prej me nxesit është në byllë. Pa di këshur vlon, ashta nuk është mirë njerën, ashta u mirë me krynë shohële atë. Jesin gjinja atë. Hajtë të fjerim. Më falli, a është dikush brenda? O, më falë, veç po du me dit a je mirë, o ti. Së është kërkush atësia, për shë që i së kërkush? Mas mirë i është vlo me fritë bada, na e ka qesin kur djene qere dhe him. Shë, të lumin, unë e pa të thamë dikush është brena. O, a je ti ku një që unë e veca e thira, shatë, së është kërkush? Mare, a dhe unë e këshyra, po, ku të rëkita e një vazanin. O, që farë zani, shatë, që ka e të full pali dhe unë e boli sjellë shumë kesh kur gjas ma këthej. Orhan. Unë isha parës mu këtu të dera vetë, pa? Trokita, dikush brenda, boni... Ma shatë si bab, ma se për lundë, ma! Oj, gane! Ha? Qa ki të dhe? Ha? Ha? Ku do ku jem is? Ha? Jo kërkun, po vetë mjekun ka thonë me po që si një vizje për qarkullim gjokë. Që? Për qarkullim aspirin, pi. Aspirin mu në shpëpje dhe qarkullar një. Sa shkërko, shaci? Mare, si ku vërë t'jem që e kom një dika nërhan. Që e ke një, shaci? Ganja kullët ka njëherë shumë keq. Edhe mu e thët mishtin. Arhan. O lekët pun shumë. Arhan. Këllë ka lëmi vore, vërë. Nese, ajo të gjysa ne, po tash në shta o borro, dikush kënena, do në medalja nena, nuk e ka vrenu. Si bëllë dhe mo, bëllë më shlikojnë se po të një mishteri. Si më njeri gjallë më sinë këtu së rasët, e normal ti? Peqe, e qilë, këtë lokal. Pa. Një ceza, pa. Një quda. Pa. Atë natë, a një shimë zonë? Një shimë shate. E po, e lezin që shka e gjithë. Pa. Aj, avnija me nonën teme, ku ki pati ashtu. Pa. Edhe, qërë e tash këto, Rehan? Qërë e tash këto? Ku? Hajde. Për gane, qëka bu? Qëka? Gane, ke që këtë farë dore, si përmendore më honë, na përshë që jënë katutën mjështerit, më apash zotin. Pse mëre? Qysh bëpse mëre e bosi policje komunikacionit me qa dorë, gani me tezja me! Keze? Ha? Qa ki ndorë? Këshyri ti durë dhe tua edhe shuj! Orhan, në qëtë lokal dhe qka nuk është në drejbu. Shuj, shaci. Po edhe me mu nuk është dhe qka në drejbu. Shuj bre. Këtë po më thoni shuj.
Gone. Eles, pse nuk po shkon me pini kafe që aty, bon muhabet, ha? O, shumë thmi bre, me ta thonë të drejten, nuk po mërijet aty. A, që, ku që që të, me kom punë bre, Eles bre. Ti veç puno, apo do me ti mu diqka? O, të, ri, unë që që aty, që ashtu, ha, unë që. Avni ju nuk vonohet, ha? E, se di, valla. Kini pun me ta? Se nuk di. Qysh be se nuk di, Jeles? Veç nëse aj ka pun me mu, se unë me ta jo. Do shta lujn letra. Ti. A. Kur u ktheve pre Amerike? Vikohit. Pre Amerike? E thej. Kaj? Dyrën. Dyrën e rea, kur jo, shatsi adin, sa pari ja u thonë për këtë ditë. Shatsi, mok! Po mok, shatsi! Ora nuk muj ndryshe. Pe gjenj shatsi gerë këshyri me teknik. Gane! Kjo pëdet që është e vërtit. Qka ashtu? Kjo kali mi vore. A, po. A shkojmë këqyri, me qëta gjeni një shratë cigare. Që vore që shratë cigare? Me menë, s'ka, hajë një shratë cigare. Unë e bëtë të në rrujo. S'ka që ka në bënë shratë cigare. Hajde. Am thire, a, peshe, a, kur kush nuk është mërana. Ora, kom ditë. Ora, kom ditë që zdel gjopi kësaj pune, kom ditë. O, dërëm, zë dërëme. Dërëm, dërëm. Kjo politika në sot me të parën popo. Ti duhet me thëmë po, si këm ka firë. E jemi bërë mu horë për anjezve. O, mos më mërzit se ti nuk bësh horë, sa kjo më në këtë. O, kjo bërë me qëllim a marë muftinë për anjezve, kjo është ajo. O, zë dërëme, ti ki mu bërë kërët, ore. E pse? E pse mu e mu në pytje, ty shti qka, pse? O, zë tani, kjo nuk është, mi kjo është intervista, është mund bëhen me intervista. Qe, se të bëhte, mas për shpallët konkursi, ma ndi fit kandidatë mu të bëhet intervista. O, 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 dhe shkri intervista ka bëhet sa për sve faqe. O, nuk du për sve faqe, unë një fjerëzit, unë një fjerëzit, unë një legenda futbolit, hej! O, zë tani, flenë zbathër për se unë jam këtë... Qy, po këpuca, po... Tre e gjysë. Ajde, nezi me të mira, doko. Me ritë miru pafshim. Pshi, e miru. Kuj, e mira. Da, pasmëne, bëne di, aje të punu, aje të punu. Po më qyrë di, që ki? Hajde, rëgjim. A do në ato, ali, ato, të përën. Ose këtu e kima bu. Ku veç edhe këna u tërë shëtësi? Këtë e mollë, a këtë i porës në televizion? Ja se ku pas të për pas kam gosyt, ma si... Se nuk... që nuk jam mirë, që nuk... Shuj. E, u tonë bëgjim. Firma një kamaret. Me një. Tonë, hajte ma shpet një kamaret e bëgjim i sërë. Po. Shëtësi. Kurja, të dhëmë,
E s'ma shpejtse pe që ka dal pe i burkut mëjnë qartë i shbo. Hajde bo të lom! Qatë që e përta shko posh zo, Orhan, nuk du me pas punë me ta. Qi që fa njeri je bre, qatë. Nit, apo shkon? Jo, jo, s'nit, ajo, mëse... O, të rusë aty mësë mbo probleme, jo, qatë, nit. Ej, a ko nevoj me shti dikon të toka që fa probleme? Ma, jes, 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 ka më konë njeri atë një bërëmi? Po, sa është një kopi këtë dhe është ti në tokë, hej! Ha, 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 pas televizionu, ha! Pa! Hej, pas këri kujtës me mu, se me bekimin jem të lirë në bashkë, hej, hajtë më hajtë. Hëtë si? Nita, nita. Që është shkatë, ti e krynë punën tonë, që është e krynë e vetë, qka e vetë, veç më zbo më abet, me to se më delë punë mu, me to se do të me... Ti veç probleme. Ndel punë, anë e të kmej, a i... Orhan, i shumë nuk i thot në isën. Këllë dhe ty? Hajde ma. Ik një ta më s'ma fra ty, shaj e fra ty. Ik më s'ma një! E, cikën, hej! A kry, po. Nitë që shke? Mirë, fandirë. E, mirë. Mirë, dhe kem, të më vjenë mirë që ke dalë për i burgut. Qysh, rranë, po rranë mëre, o të rranë! Falemderit, Nit. A, je për me piti qka? Mo një kafe edhe një vodk. Edhe mo një jetë, Nit. Dave. E shë më së vërë, Gjurri, pa. Hec. E, qka fa, qka fa? Kur qo? Edhe? Edhe kur qo? Qysh ba, ish nervoz, bile. Jo, qa shto në qysh do këtaj? Ja. Nuk është ka donë mama bëmnia, u shkova krejtë. Haj, valla, bëllu, bëllu. Qyqy bekimi? Bekim? Haj, dilljasht atë bekim, qyqy bekimi. Dilljasht, hëtës. Duhet asho bekimin mëre? Duhet asho dilljasht, pare, dilljasht. O, ti. Ullë, re. Bekim, më vjen mirë që të qumë prej burgut. O, bekim, u i që ti se ka rëshin tokë bukës së kërkaso, në gjekë truni. Shë. Bekim, a o mërzit e iq atje? Alloj, ko gjeles? Në ka një metë. A je të e ditë që i ka i tutë mështerit me që dorë? Gane, besa dhe mu, që ka gjithët me këtë orë? Në qëka, Orhan? Qëka, Gane? Kur nuk më lera, hëtë! U lirë dhe s'ku më ka më! Oj, Ganime! Nita, do më thonë, po do më këthy të una? Jo. Gje une pa njës dikun tjetër me shira. A ne, po vi edhe unë. Pse ti më ardhë? Po du më konë me ty, po thonë. Po do më ardhë dhe pagu pa njës me shira? Po dhe bashk unë e ti, nona, vjen ka një herë. Adin, që ne të tomë lëftë më dhaj. Hane. Ma ka për instalo ato bilinë. So ka shkon. E më dhe gjatë. Ka për. Që o bekim qërë, që rrëp menu që këtu, që rrëp, bluf, plat, dyra, këp, këp, një, tilt, bluf, që? Bekim. Pashë qënë tu. A e majt e krejt burgun atë shumë për akoj. E, mi kam falë do ditë e lesë. Edhe mu. Një, tja jo. Qysh? Edhe mu mi kam falë. Qësa në shumë? Se, e konë burg tja? Hihi, qësa e sa. Kërkër shumë ke ka ditë? Ajo, lesë, për të mirë ku ka busit pas kanë shumë. Prej kujt? Prej burgu dhe? Kur ke shumë burg vla? Kusht ta? A tja lidhë dhe me kemë nga poshë dhe të lepë shumë. Kësë për të lashtë? Hajde, Bekim, nana këtë gjallin tëmë, se vesh do t'ja janë. Rrështë, po të përëmë. Unë gjëve, a të firma Saran dhe shpej. Më njerë, Bekim. Uj, Saran! Hej, më fë për të bajje normal? Që ki të lumë, ka përë, firma Saran dhe shpej. Kërë së këtu, anë, të marrë vesh. E zbe, firma Saran dhe shpej. Unë nuk është këtu, o kryman. Shumirë, dollë. Bekim, të lumë i pëthët nuk ka Saran dhe këtu, po getë për E ma në falë një të shumë. Tullop, të firë bëkime shpejt. Se mu o vla. Shpejt, tullop. Nita,
Të bua të pije pjeri? Mas bëtet, magare, s'ke një pije pjeri. Me bo me të ardhë magare, s'ju si ta lijo, të shupjap këtë frime të ndanë. Dhe mos më harani të dhëmë, ta se me bekimin jam me një bandë bashkemi. Mes më të dhëmë, mes më! Në rumë a shpinë, në zëtë mundë. Bikim. Ahan. Bikim, mas pare për mjerë mirë që të në shu prej burgo. Qësh rraj, mësë më rraj, bërë, të më mësë rraj. Qësh e kërë, hej, ishë mu pështu. Qërë. Ate, jo ti, kërë. Ecë. Ahan. Ku është Sarandë? Allaj, bikim e të kalzu drejt e kem prit të në ditën së të marë në punë, nuk u arë zdi që ka u bu me të. E zdi që ka të në. Aja e sigur që sigur të? Sigur, sigur. Sigur? Hej! Se ja, që ka që s'pagunon? Se di kryo madhë, ti më falj, Lavina. Sot të nditën ka të u konë mbyllën, a i baba e në avnija, po më do këtë që e ka qilësi. Po presi më s'pëvjene, kur të vjenë tani do të hapim, do të hapim. Rëhan? Bikim, me më falj mu, se unë i kam dëpunë rreth objektit, rreth banakut, nëse bën, Pëdu me thonë... Tullum! Pëdu me qu, ha! Tullum s'pa ta do në lirë, këku pëdu me qu! Pa që ta gashta me... Shuj bre, hej, shuj! Dashta, dashta, bekim... Falderit! Falderit! Qe vodka? Qe të lirë të lirë? Ame... Nit! Kur na? Ku është Sarandë? Sarandë s'kardë, valla halasat, hitë s'kardë. Ti shka e një të mshefri me jo? Jo, ma shka kemi me mshef. E s'ta shdit. Et. Në më qyrë, et s'nit. Rëmojsa. Qka ta? Sarandën për lypë, mësja ke pabë një kuna të Sarandë? Hajde bre bab ma! Se qa mu? Qysh, qka bo, në vecen, qilë qatë e vecesan? Se s'vecen? Veces bab të aeroportit, po veces do, në të objektit. Pse, kam shenë di kush vecena? Ti e kem shenë bab. Pse vla unë me mshenë? Po edhe unë bashkë po kam qef me ditë pse me mshenë ti. Qe bagani, unë se kush shenë? Po, ani, ami qilë qatë vaj, ki qilë qatë e veces? I kom? Ama. Vla. E, shumë mirë bab, shumë mirë, bravo. Cili qelë se qilë? Gje, aty është. E gjej. Avni. A gja Avni. Avni, ka s'po të kjerit bëkjim në shpejt. Qiqe, pas ka dole e? Super. O, bëkjim. Ha, Avni. Shushe, u në... Pas ke dole? Dole, Avni. Për hajt, për hajt. Hajt pas, a u bëne kryetare, jo? Qiqe, kërë mërë e beshti? Unë e kom kalzu, a gja Avni, kush ka pas mi kalzu? Shuj, bre, ti, hej. O, bëkjim, në thyrën e mu tekën e... Se, si ko pasë asë dërme? Ane, s'ka u bërë, ane? Aj, po më duke që i... Kur që veqë? Hajtë se mirë la unë tash me këtë punë, mos u mërzit, ane, jetë. Stefan, vecin, ten! Shukja! Jirna! O, Sarand! Qaj tu bo ti këto? O, ole hila vecin rane dhe mu bloku dera! Tu bloku dera smete, s'mu ishe që një orë me thirë dikon mua shacina! Po! Ok! A bekimi këto? Këto është vala Sarand edhe është ka t'lyp! A o nervoz? Dzeher, helëm është, do me gufu! Okej,
Atëri u qëta e pshegi të rënë kështë që me që këto, he? Jo, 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 hajtë shkon kuzhina tjetë e gonja sa jo shtu vullë me babën, u habit nuk të shegjë. Po, mësë po pshebre, oke. Po, nuk të shegjë, hajtë të të marrë kojone, kështu e tonë kjo kalli, jam, hajtë. Jo, po, të përmas dur, se të vërë. Oke, oke. Saranda, në poshtu dalë PVC si një kuzhinë. Fërmash, me. Me njerë, bekim. Saranda! A sëmë përren pa fërë, jo. A ljëvë i dhëmëp. Këtë se përre, mi po! Këtë se përre, ju po një qëtë shërë është të të... Saranda! E që pejtë bekim një po të tirë! Zama, kjetu ma... Qërë, e së që pejtë bekim një po të tirë? Kuk? Ha? A, o nervoz. E të salon da ti mi është mi dojë për i vërë dhe si të e njështë. O, thonë më spërësime ta. Normal, e të salon, e salon. Kuk! Ma salon. A ti që të mërë në ti i dhu. Urdo, salon da ti dhe mjashtet, më shmi. Të shkuke. E të salon, e. Të bëgjim. Të bëgjim. Shpej para së mërë. Avni. Apo më falë veç pak se... Po, s'ka problem. E vazhdojmë këtë marrë, po. Bekim, anë shumë që pas ke dalë. Po, së rraj, babar, t'ja gjarëni ma i vjetër, bak, më së rraj njëre. Shujtë. Po, që jo du t'a bërë, e të qëtë i këtë. Unë i di, një shumë. Unë gjë. Bekim... Unë gjë të thash. Kushtë i ka në rejtë shlokë, Petria? Jo, unë... E fritar, a për të pëlqenj? Kusht ka thonë me shku në Bangkok? Kusht ka kalëzu? Mune kum kalëzu, kusht ka pas mi kalëzu, Sara? Shishi. Po, e dhe kjo mune nuk kom shku, une këtu jam, që? Përpshem? Mune, kusht ka thonë me shku? Po, kërkosh nuk kom ka thonë me bëkje me shku, une veç shkova. Edhe ajme këqyro dhe alti nuk ishe këtu, une me dvetu, une desha ti nuk ishe. Edhe më falj, kusht ta ty me shku, mbër të ambeti? Shui. Por për kemë unë e këtu e kisha shumë shtirë, se kërkush nuk dhe i kemë unë e mi pasyt këtu. Ajo rani, që shvitake, herëm shti kemë punë, herëm që t'ke pi punës, që shvitake, mu kërkush nuk më dhe i kemë dhe me da papare, për kemë dhe kërkush nuk e kisha unë e këtu që me punë. Shui! Quec! Ku? Qo? Salam, kur të të njerit, ku? Qo? Ale. Ajetin, oj salam, ajetin. U bo, për kemë. Ku po me qanë? A, jetë e mas mirë i sara. Orhan, që ka kjo qikë që përë kështu me dorë? Pëlla, i zdiba apëton ditën e lume, ka drejtu komunikacion që. Një dita! Unë jam ganja. Po? Unë jam ganja, nuk e dija apo dok me e bukur që ashtu qysh ke lyp, veç kësi. Unë këtu punaj, nuk po tam shefi, hajtë falë të ashti. Unë erda kafe me pi. Po po na pime dhe kafe, i të është problem. S'po të marrë vesh. A jeti shifra Syzi? Shpenë, Syzi. Një, unë.